Pas ofendimit të Albano Bogdos ndaj Albano Ramosa, reagon Aulona Musta. E pa falshme. Video e Albanos teksa po fliste në mënyrë ironike për largimin e tij nga muzika dhe prezantoi këngëtarin si ai tipi që ka motrën në Big Brother me Donaldin ka bërë xhiron e rjetit. Kjo video po bëhet virale, ka marrë dhe një mori komentesh ku e quajnë Albano një njëri pa karakter dhe aktor të dështuar. Një reagim publik e bëri dhe gazetaria Aulona Musta me anë të postimeve në Instatori ku shkruan: "Asa shihet keqe më la kjo video. Ky nuk është humor, ky nuk është komedi. Kjo është ofendim shumë i madh ndaj një vajze dhe një djali të cilët publiku i ka njohur dhe i njeh si artista. Të bësh komedi nuk do thotë të marrë shabllonca batuta nga ca të huaj që shajnë komedin. Komedin duhet dish ta bësh, ta përshtatesh me mentalitetin e audiencës të cilës i drejtohesh. Ndryshe në një vend si ky yni ku femrat vazhdojnë vriten thjesht pse dashurojnë. Komedia shumë shpejt kthehet në tragjedi. Është e pafalshme nga një artist të jap mesazhe të tilla, as duke justifikuar se është humor, po vetëm humor nuk është. A, dhe futeni mirë në kokë. Kur dy të rritur kryejnë me dëshirë diçka më tepër, ajo nuk mund të jetë, nuk mund të merret shabllon nga dikush tjetër, dhe këto mendime janë shumë të mykura. Dhe po ashtu futeni në kokë se çfarë bën një vajzë me trupin e saj pasi ka bërë 18 vjeç. Është përgjegjësi e saj dhe as e vëllait, mamit, babit apo fistit, prandaj nuk keni pse gjykoni Albanin çfarë bën triksa."